Ky është Berku, sekreti më i mirë i ruajtur nga këto anë. E pranoj që nuk duket kush e di se çfarë, por ky grumbull shkëmbinj të lagur rezervon shumë surpriza. Këtu jeta është mahnitse, por jo për zemërdoftit. Këtu shumë njerëz shijojnë pasione të tilla si gdhëndja me thik apo puna me grep. Ne berkianot preferojnë diçka të vogël që na pëlqen ta quajmë gara me dragon. Më vjen keq këmpesh, të duaj gjë kjo? Ajo është e imja! Mere zemër! A të thash që duke që e mrekullueshme sot, e ka me të vërtet. Eja e vjell, këtu vjen erë shumë e keqa. Ajo ende të urejt! Ta shpërtej këtë vetë, kom si! Sa mirë, pa! Nëndë për binjakët! Astrid ka 3 më pak! Këmbë peshku dhe hërbuti zvariten me 0! Dërsa Lemza ka... A i ku Lemza? E trembe me atë fjalimin e madh, si thua, Stoik? Çfarë po bën harbut? Ata do të fitojnë tani. Ajo është princesa ime, ajo merr atë që kërkon. Kokë shkreta, ajo donte të varoste të gjallë. Vetëm për pak orë. Dragojnë këtu kanë qenë pak problematik, por kjo ka ndodhur para 5 vitesh. Tani ata jetojnë me ne, dhe me të vërtet, përse jo? Kemi stalla të përcaktuara, këndë ushqimore të tipit hasa të mundesh, një lavazh dragonjsh me shërbim të plot, madje dhe parandalim zjarri në majat më të larta. Po ta thosha me fjalët e mia. Tani është koha. Patjetër, gjiro e fundit! Delja e zezë, jepi fluturuesis tuhis, kemi shanset për fituar. Jepi e vjell! Forca! Jepi të pishi! Jepi! Ky është çasti yt i madh. Pash një fluturim të mbar. Lart! Të lumë të pishi! Shikoj e të dashur, e imja vlerësohet me 10. Po, delja e zezë! Ju po luftoni për kokëfortën? Unë jam fituesja! Po fitojnë bashkë! Tani nuk më ndalon askush! Përveç meje, jemi të bashkuar, moj qeni. Mjaft ka vodhen të gjithë lavdien time. Kap, Astrid! Është lavdia ime! Ti gjithmonë prish gjithçka! Nuk ka dene, nuk ka lavdi! Astrid! E luajt e bukur! Ajo është nusja e ardhshme e djalit tim! Më falni! Fluturuesis tuhis! U bën 13! Astrid është fituesja! Po, Berku është pothuajse i përsosur. I gjithë mundi im u shpërblye. Dhe kjo është një gjë e mirë, edhe sepse me vikingët të hipur mbi dragonj, bota sapo u bë më e madhe.